Mirëmëngjesi Shqipëri. Takohemi sërish së bashku dhe sot do të kem mundësinë të zhvendos profesionin tim nga atë të një gazetari në drejtim të një lavazhieri. Do të shkojmë sot për të dëgjuar historinë e Dardanit, një djalë i cili ka vendosur të ushtrojë këtë profesion prej shumë vitesh dhe me pasion, me punë, me dëshirë ka arritur sot të ndërtojë dhe biznesin e tij. Një histori frymëzuese, një histori e cila do të ndiqet sot nga kamerat e Mirëmëngjesi Shqipëri për të parë jo vetëm dhe për dëgjuar jo vetëm historinë e Dardanit, po për të prekur dhe unë nga afër këtë profesion. Profesionin i cili deri diku mund të ketë paragjykimet e tij. Profesionin e lavazhierit. Shkojmë së bashku miq. Siç po ju komunikoja miq, jemi në këto momente brenda ambienteve të lavazhit dhe këtu jam me Dardan Meshin. Më trego pak për historinë tënde. Do ta nisim kështu hap pas hapi nga fillesat e tua. Për shembull, unë nisa një mushtes. Sa vjeç ke qenë? Kam qenë 22-23 vjeç. Unë nisa si kisha në zanat, në profesion, në arsim. Edhe duke punu, me punë rrihet gjithsa. Mashallah, na ka jetë mirë, këna punu. Ja, sot për shembull arritëm me hapemi punë tonë. E kuptoj. Ke qenë në moshën, më the? 22, 22 vjeç. 23 vjeç. 22 vjeç. Më trego pak si lindi kjo ideja për të krijuar një lavazh. Duke punu, normalisht, se me punë arrijet gjithsa, arritëm sot, hapemi punë tonë. Tu ku je sot? Ja, ku jam sot. E nisim kështu një herë, hap pas hapi, fillove punën si lavazhier. Po, normalisht, po gjatë për një video, normal, të më lidhë dheket, të punu, arritëm, hapemi punë tonë, shusur mirë, mashallah. Në një moshë të re, më the Dardan, dhe kishte nevojë për një punë dhe ju drejtove ambientit të një lavazhi. Për të nisur kështu këtë profesion, apo jo? Normalisht, Dhe si të thash më parë, dhe isha 20 vjeç, s'kisha mundësi shumë të mirë ekonomike, u detyrova me punu në lavazh, s'kisha as zanat, as arsim, a kuptosh, si të fillosh në punë. Fillova në lavazh për mbijetesë, për para. Po, duke punu, shqyqe Zotit, arritëm ja ku jemi sot për shumë. Bon biznesin tonë. Vetëm duke punuar. Normalisht. Vetëm me punë. Duke punuar fuqishëm, duke punu fort. Arritëm sot ku jemi. Sepse çdo gjë në fakt arrihet. Është vërtet, Po, ju përkushtove punës, çdo lloj pune, çdo lloj zanati, çdo lloj profesioni arrin. Po ndajte të kokë arrin. Është vërtet kjo pjesa që nuk ka rëndësi se çfarë ti punë e bën, por nëse ti këtë punë e bën me dedikim, e bën me përkushtim, e bën me pasion, me shef në fund fundit dhe ti arrin atë çndron aty, arrin në fund fundit. Arrin se zba, të krijosh të ardhurat të mira. Është vërtet. Arrin çdo gjë. Me shumë punë, me shumë mundi, po arrin. E mban mend pagesën tënde të parë? Po, si se maj, 7.000 lek. 700 lek, si më të thonë vjetra. 7.000 lek të vjetra në ditë? 12 orë. 12 orë. 12 orë. Ka qenë e vështirë ajo periudhë? Normalisht, i ka qenë e vështirë, se isha i vogël, se kisha shumë ide. U detyrova nga halli, po ja vleti, sakrifica vujtje, ja vleti. Ka qenë e vështirë, por ti për sëri nuk u dorëzove. Jo, as pak, Isha aty për të vazhduar, për të punuar, për të dhënë kontributin tënd. Jam faleminderit Zotit gjithsa, me punë arrijet gjithsa. Mbas, sa vitesh ke punuar si lavazhier pra një pundënsi dhe më pas ndërmore hapin për të krijuar biznesin tënd? Kam punu gjithse, dhe më thonë kam punu 7-8 vite. Që arrita sot për shembull që ta marr punën time, që 7-8 vite pra ke punuar. Po, Po. Nuk ka edhe pagesat mira xhana, a kuptoj, s'kan edhe kushtet, po me sakrificë arrita. Ja arrit. Në fund. Jam kurioz të di sa varion sot rroga e një lavazhieri. Po nga 30, 35, varet si mas punës, varet si mas aftësisë punëtorit, varet. E kuptoj. Varet. Është një profesion që të rinë të zgjedhin, apo e paragjykojnë? E paragjykojnë pak a shumë, Se ndodh kjo? Se kam i din, se s'kam paragjykime dhe se kam i din, po nuk e di. Dofta ju duket pak... Në përgjithsi, këtu kam a jerë, lavash jerë, faturinë, kena paragjykime në shqiptar, po për mënimin të më është gabim. Se zdo loj pune, është... Puna është ndera? Është ndera, është armja jote, është... Po gjithë sa puna.
të rinjt nuk e zgjedhin shumë ja. Këtë profesion. As fjallës të thash dhe atre profesion. Cilat janë kështu më pak të kërkuar. Po përsa i përket pagës, sepse dim dhe kemi informacione që janë paga goxhat lartë, arrin deri 1200 euro paga si lavazhier. Një pag me të ardhurat të konsiderueshme, apo jo? Po. Paga të janë të lartë, janë të mira, po sikur e sa më pare, si kanë parajgjikime, kanë... Nuk e di, është bujmë për punëtor. Bujmë për punëtor. Pagat janë goxhat mira, goxhat mira. Ju duket kështu pak zanati pisët? Disa ti, nuk e zgjedhë. Së puna vetë se pisë lavazhier, tash lavazhier ka më herë fatorino, se ti mentaliteti shqiptar po. Pse është ky parajgjë ky? Nuk ja kam ide, unë për vetë se kam ide. Thash, ku kam punuar lloj lloj punësh, po nuk e di. Përveç pjesës së larjes së makinave, gjithashtu është edhe kjo pjesa e larjes së tapetave, tapiceria që shuhet. Po. Ofrohet kjo si si shërbim në punishte? Po, po. Tapiceri... është punë e re. Do filluim me lucidim lamarines, me pastrim fenerash. Do më thonë, do më nohen, do më të njërën. Si për klientit, si për vetën. Dardan, jam kurios të disini, si zhvillon, si përfundoj një dite jotja. A fillon herët në mëngjes, po, kur po. Vjen këtu? Po, po. 107 mëngjesit e filluim, e myllim... 7 e myllim si punë, po rri, dhe 90. Shumë pun, pak pushim. Shumë pun. Është e lodhshme? Është e lodhshme, o gogja e lodhshme. Sepse është në orarë shumë zgjatëm, po. Një afto, me rrugën që marrin, për shumë punëtor, besoj që është në regull. Është një punë në fakt që realizohet në ambient të hapur, edhe përsa i përket stinve, edhe në verë, është më komode, mendoj, por në pjesën e dimrit është pak me vështirë, është pjesa e kontaktit me të ftohtit. Me ftohtin, me po a keqëf. Po, këto e në kushtet. Ke punë, ketë zanat ka. Si e përbaloni këtë pjesën? Me sakrificë, po, që të bëjmë? Bëtë me punë. E në kryuar kështu imunitet? Normalisht, sikur se ndihem në. Nërdan, pa dhe ditët e ftohta atë dimrit, cilat është e vështirë dhe të dalësh në... Normalisht. Ja, është jo më që t'jesh në kontakt me... Me ujtën. Me ujtën e ftoht. Normalisht se... Dimi si dimi, bëllë punën e vetë, si do mos kontakt me ujtin, shpesher edhe i nas mu, edhe kena përfundu në spitalë, plus me ilaqe, po me sakrificë, e kena arritë, kena kryu edhe imunitetë, dhe ka të bujtjet e vetë, po... Ke përfunduar dhe në spitalë, shkuar dhe në spitalë. Normalisht, nga ftofja, nga smunjet. Po përsa i përket numrit të punojizve, sa punojnjës ke në biznesin tënë? Tre punëtorë. Tre punojnës, janë moshe re, janë të ri? Po, moshe ime, të ri janë, moshe ime. Cilat janë shërbime që kërkojnë më shumë? Më shumë larje normale. Ka edhe kërkime, kërkesa për tapiceri, po... Më shumë të kërkesa e makina? Normalisht larje, mrena ja është normale. Janë të pastër shqiptarët, jemi ne të ndërgjegjësuar përsa i përket pjesës së larje të makinave, brënda dhe jashtë? Përgjësi po. Sa mendim ka? Përgjësi po. Jemi të pastër? Jemi të ndërgjegjësuar. E mbajmë vendin, e mbajmë. Më shumë vinë me shkujta, po, gjënia maskullore apo gjënia femërore? Mundë me thonë barabartë, mundë me thonë 50-50. Po këta personat cilët, sepse dhe pjesa e makinave ndryshon, nga makinat më të thjeshta deri tek makinat cilat jenë mund t'jenë makina më luksi, lën bakshisha shqiptarët? Lën, jo ndullë shut, ja. Ashtu e? Lën. Cili ka qënë bakshishi më i madhë që ti ke marrë? A qënë të 50 euro shi? 50 euro? Mhm, 50 euro. Bakshish, 10.000 lekë lënë, ja 50 bakshish. Është një formë motivimi, besoj. Po, normalisht, se po, normalisht. Ju falenderojnë? Po, shumë. Është një shërbim që i pastron komplet makinat? Po, me detaje, holësisht. Nërdan, duat të falenderoj, sepse në apërcole atë pjesën e panoramikës të profesionit tëndë, dhe tani jemi shumë kuriozi, jo vetëm për të folur këshu në anë teorike, por dhe në anë praktike. Për të larë një makinë, unë sot si gazetar duat vendosem në petkun tëndë dhe duat aprovoj këtë pozicion, se qëfar do të thot të jesh një lavazhier, se qëfar do të thot të jesh në kontakt aty me ujnë, të jesh në kontakt me gjithë procedurat e këti profesioni. Kështu që unë jam gati, nuk e din që se do më ndimosh me një veshje dhe të lajmë dhe ne një makinë sot.
Dhe si që më premtove, tani do më mësosh procedurën, ditën tënde, si nis dita jote, është pikërisht kjo pistoleta më thekë. Po, apo, ja. Kjo është e shkumës, me këtë do të bëjmë njëherë me shkumë, në fillim. E së punë. Ja do të provoj shtë janë të lu. Do të provoj. Ti e shtypet këtu, apo? Po, e shtypet ty. Bravo. Do me thënë, u, vazhdojmë kjo i zita. Po, e së për kartë. Nuk që nga është me vështirë, nuk fërë. Ajo, jo. Po, ku ta kafsh, të jetë regojën. Du të bërë të qikë palitë, të këtë stegën tjetër. A, jo është me vështirë. Me këte e njëmë njëherë, e lakë. Ja, po e heqin. Në shampus. Që nga është me vështirë, kjo, jo? Ajo, jo. Ka një masë të duhëm, një masë saktuar, kësa duhet... E... Sa shkumë duhet të hele? E logik me së një si eshte, për qëmë se janë njohë në zdo të sepë, zdo të gjohë, zdo të tënë. Pa. Êshtë e bolshme me? Po, sa për një provë, mirë është. Ja, mere këtë këshim? Okej, e kalojnë këtë pjesë me këtu. Këtë më të letën. Kja është më leta. Êshtë në e qika, në gjithë se... Dua të më blerë sosh në fundë, më jafësh një notë, ha? Maje qika? Jo, vesh maje ti. Se kjo ka takimi këto. Ha, kishte pak me vështirë. Ashtë, ashtë, gëgja, gëgja. Forcë, në tonë një qikë forcë. Pasaj, pas shpëllarjes... Po, e vendosim këtë këtu. Po. Pas shpëllarjes, e thonë me këtë lecka për shemë. E, ma e përmën, do t'a bëjumë. Në, do t'a bëjumë. Edhe kjo nuk ka ndonjë vështirësi, po orari... Do duhet t'jen një material që e përthith këtë pjesë në e ujtë. Normalisht, tip lëkure, është lëkure. Si është tip lëkure? Aha, lëkure, lecë lëkure. Apo s'ta fatë për këtë punë. Mas i të faj makinë në Angelo? Pas t'je faj. Du t'a pasërim nga brenda. Për shembol, i hesh tapeta. Duhet të heshim tapeta. Po, normalisht. I mbledhim në këtë mënyrë vetëm. Po, që mos të shkuni me drinat mëma që ta pastrojmë akullaj. Pastrojmë, nuk dojë bëjmë shumë piste që sa ishte. E nojmë një vend caktum këto për shembull. Morëm shesën, kjo është fesa, pas i ecim tapeta. Okej. E pastrojmë. Ja, e bën një herë ti dhe pastaj bëjmë. E pastrojmë me tek këtu. Dhe më lësë një detaje. E të të gama e këmua. Po, ja, mund të përvësh. E dhe që nuk është ku ka qëtë, në më tonë në i pjesë, në i qënë, në i punë e rëmë, po, në më gjithë në të lëgjë të vetë. Duhet se shithë e gjithë pjesë, në pas të pjesë, të ka në gjithë, në detaje. Me sa shikoj nuk e di se pëse ka pasë jo si matina, po duke që ka që mi pasë, nuk e se ka përgjësi, në përgjësi janë ti. Në përgjësi janë pasë. Si janë në përgjësi? Në përgjësi pasë janë. Janë të pasë? Nga brenda po, në përgjësi. Në marish nga jashtë atër në qënë gjenje. Dardan, jam kurios të të pyes. Pasë dojnë makinë që ka qënë shumë e po pasë. Shumë, shumë, ka dhe nga ata. Për që në përgjësi makinat e funës, makinat e firmo, makinat e kompanive, ato në përgjësi janë i cikë skandal, po s'ke që avonë. Êshtë me regullë besoj? Po, po. Me regullë? Po, shumë regullë. Okej, në gjullim da një këtë pjesin këtu. Angelo. Po tani? Po si këna bëvë shesën. Po. Ypë këtu. Duhet e hitim këtu brënda. Po, normalisht po. Dhe duhet të marim kërskotin, bravo, kërskotin me detaja, kërskotin, timonin, këto gjarët si ka. Pas ka pak plurë kjo pjesa i timonit. Po, normalisht, edhe këtë kam plurë Tirana, po. Pshinjet ajo me detaja. Dardan, bësh profesionist me kalimin e kohës? Po, bësh. Bësh, se edhe kjo nuk është... është një farë zanadi, po vërtit se së kur ta samë është më para e qujnë punë të ullet, punë të pjesë, ta kuptonë, po normalisht se bësh profesionist. E di qëfar mendoj? Mendoj se ju të cilët mereni kështu me pastrim, pastërtia është koreksi në fakt, mendoj që jeni të pastër edhe në shtëpi. Jo vetëm këtu në ambientin e punës. Normal, normal. Ka ndikuar kjo pjesa për të krijuar kështu edhe një rregull, një disiplinë, pastërti, koreksi në ambientet e shtëpisë. Paka shumë po. Paka shumë po. Ti je martuar? Po. Je martuar. Po, kam një djalë dhe gjithë. Ta kesh me jetë. Bashortja besoj që është komode me ty. Po, është okay, është okay. Sepse e ndihmon edhe me normalisht, normalisht, kur ka nevojë po, kur ka nevojë po. Është me lejtë të pastrosh një shtëpi apo një makinë? Se di, edhe makina ka të vështirësitë të veta, po edhe shtëpia normal, po. Besoj si makina ma vështirë. Kjo bënë detajet, bënë gjanët, dhe se në kurse shtëpisë ja futi shtukë. Ka gjitha detajet, po. Vazhdojmë, pastrojmë.
sepse është dita e punës, a? Normal. Do më vjerë sot. S'ka leg në darke pasaj. Ashtu fix. Angelo, pasi marrojmë për shembull, se marrojmë me pjesën e pastrimit të plurave. Po, ndalim, të dalim, po dalim jashtë. Është në përfundim. Okej, po e marr. Çfarë është kjo dardan? Kjo është një solucion gomash, e marr gomat e nxime. Okej, me këtë pjesën e furçës, këtu duhet ta aplikosh pjesën e gomës, besoj. Po, duhet ta lësh gomën, komplet gomën, pa prek diskun. Po ta jap një herë ty që mos bëj ndonjë gabim. Okej, ja. Edhe bëj vetëm një pjesë të kuadratit që do të bëj unë pastaj. Ja, ta pjeshtoj. Thjesht e lyn. Pjesa këtu. Thjesht e lyn. E lyn gomën. Po e marr unë tani në përdorim. Ja, tip estetike, tip. Nuk jam profesionist, por thjesht do mundoj ta bëj. Në këtë pratë. Mirë, bravo. Për stë indiferent ta kjo edhe një herë. Që të mojnë pas e gomën, edhe të mojnë për bukurit në zime. Okay, mendoj se jep edhe pak pjesë në shkëllqimit. Shkëllqim, bravo, si puna të putës, kur lirë në putën, atë njëta qave, e gomës, makines. Dardan, sa ditë pushimi bëni? Në javë, apo s'ka pushim kjo punë? Valaj, me thonë drejten se kena mungje stafi, ko... Në rast, në fest, në këshu. A kini nxjerr kështu lajmërime për sa i përket kërkimit të punonjësve? Po, kemi nxjerr shumë kërkime, pas. Po nuk vinë. Nuk vinë. Ona e punëtorëve ka pak vështirësi. Është pak problematike. Është i çit. Mbaruam Dardan dhe në atë procesin këtu? Po, mbaruam edhe me gomat. Kjo është përfundimi i makinës, kjo është aromë, për shembull, ja mund t'ja hudhish këtu. Është aroma që aplikon tek gjithë pjesa e brendshme. Bravo. E hudh. Ok, ja ta provoj dhe unë. Provoj, qikë vetë. Ose thjesht të aplikon. Normalisht. Që dhe makina të. Bo. Mirë. Kajshë, po. Nështë mjaftuesh. Po, mjaftuesh. Ky është e këtë procesi punës. Ky është e procesi punës, Darda. Shëndishet. Po. Dhe tani makina është e fast. Në gati, për klientin. Do mjapësh një notë, një vlerësim. Po. Do të hapë 10 jo, po 7. Miri. 7? Po, miri. Po mirë, notë kaluese, notë e mirë. Mirë. Për kërë të parë, apo ja. Dardan, më vendoste një notë kaluese, një notë mirë në faktë, përsa e përket si herë e parë që isha në këtë profesion, ishte notë e mirë. Ishte kesh. Nuk isha kesh. Jo. E, po, kjo është një shenjë mirë progresive. Tani, dua të mjapësh edhe një mesazh për gjithë të rinjtë të cilët janë duke na ndjekur në këto momente, për sa i përket edhe qoftë atyre të rinjve të cilët ti do doje t'ju drejtoje një thirrje që për sa i përket edhe këtij profesioni, është një profesion që t'i jep të ardhurë, siç thjete. Normalisht se jo veç kjo punë si ka të ardhurë, ka çdo lloj pune, po ti rrish te koka, po të punosh fort, arrin çka të dush, çka të kesh nevojë. Edhe kisha më bë thirrish gjithëve, sidomos rinisë shqiptare, mos ta lëshojnë vendin tonë. Ka punë, po deshe me punu, ka punë. Ky është mesazhi që ti do doje të thojë edhe për të rinj. Mos e lën Shqipërinë. Mos ta lëshojnë Shqipërinë se po të doin me punu ka punë. Ja rrin edhe këto. Ti ke tentuar, ke provuar ti kësh jashtë? Po, kam provuar shpesh herë. Edhe sikur i kam marrë ashtu i kam shpenzuar. Vërtet është ligu më i madh atje, po është shpenzimi më i madh, konsumi më i madh larg familjes, larg Shqipërisë, kështu si je me menu hull, je më mirë punosh në vend tonë që të shkëtu se ka punë dha, ka punë, arrije gjithësa, me punë arrije gjithësa. Ke provuar, ke shumë jashtë dhe e rikëthyër. Jam rikëthyës, se ka vletë, nuk e ka vletë, su kur i kam marë i kam lanë për të njëti në vend. Këto me ndimë. Ashtë të vërtet fjatë. Dardan, të falenderoj shumë për ditën të ndë, ishë u bëstot edhe dita ime. Falenderoj. E punës të dhe të roj suksesën në punën të ndë. Shumë falenderoj, të ati suksesën në punën të ndë. Falenderoj. Faleminderit dhe ju mi që na keni ndjekur. Ishte kjo një ditë e imja si një lavazhier, një profesion i cili jo fort është i lehtë, por një profesion i cili, siç e tha dhe Dardani, patjetër që t'i jep të ardhurat. Ne do të kemi mundësinë të ritakohemi sërish bashkë në një ditë tjetër, në një personazh tjetër, me një intervistë tjetër, me një histori njerëzore frymëzuese dhe patjetër një histori e cila do të na motivojë gjithëve. Mirupafshim.